futet asnjë deputet i opozitës në parlament. Kjo është marje e plot në kontrol policisë në parlamentit nga garda e kuqe. Nga garda e kuqe. Ky është rast që s'ka ndodhur kur. Janë disa deputet përjashtuar që nuk u takon të futen, po janë shumica që janë duhet të jenë në seancë. Por sot kanë zgjedhë në reagim të në urdhër të Edi Rams të bllokojnë çdo deputet të opozitës së vërtet në parlament. Tani të shojmë nga do futen ata. Shifni, veni kamerat pa kamerë. Ja ku janë grevëthysit. Ja ku janë, shifni, filmoni. Ata tani do futen nga mrapa. Ata do futen parlament nga mrapa. Imaginoni, ja më thonë. Çfarë parlamenti është ky? Ja ku janë, ja. Shkoni shifni, kur të futen amaj. Kjo është vazhdon të jetë deklarata e Zotit Berisha, e cili thotë se Garda e Republikës po zbaton urdhrat politike të qeverisë për të mos lejuar deputetë të Partisë Demokratike të hynë brenda sallës së parlamentit, pasi opozita thotë se kjo është një tentativë e qeverisë për të kontrolluar jetën politike të vendit, për të komanduar dhe emëruar opozitën, duke penguar kështu vimin dhe funksionimin normal kushtetues të institucionit më të lartë të vendimarrës në Republikën e Shqipërisë, siç është parlamenti. Seanca e sot me plenare vjen një ditë pas diskutimeve që u mbajtën në Bruksel, ndërkohë që më duhet sërish të rikthehem ke zoti Berisha, i cili vazhdon me deklaratat e tij të her pas hershme për t'i paraprirë pikërisht aksionit të opozitës në këtë çast. Diktatura në Shqipëri e pat Edi Ramën, i cili shkoi si paljaço dhe kthehet si klovn. Bëri klovnin në praninë të 28 apo më shumë 30 sa drejtuesve të Bashkimit Evropian dhe udhëheqësve të Bashkimit Evropian dhe të rajonit. Ai u zgjodhi të bëj klovnin, roli që i shkon më shumë se çdo rol tjetër, i depersonalizuar në shkallë ekstreme, ati nuk i mbetet gjë tjetër vetëm të bëj klovnadën siç është. Parlamenti ja ku është parlamenti. Dhe në Bruksel, si të pat ju, a ju u përpoq të mbuloj vendimin negativ me Shqiprin, për Shqiprin, me një klounad të turpshme për një drejtues. Zotë Berisha, keni menduar për një plan B, me qënë se me sa duket nuk do të lejoni të hyni brënda? Gjithçka proces në zhvillim. Unë e kuptoj kur është jenë tuaj, por juftoj të keni durim.